Kur na shkruan pleorati thot a mund më tregoni diçka rreth epshit sepse kohët e fundit epshi po imposht plot njerëz dhe të lutem a mund më tregosh se si ta mposhti unë atë sepse nganjëherë epshi më mund mua edhe pse i fali të gjitha kohët e namazit rregullisht. Bismillahirrahmanirrahim. Falënderimet takojnë Allahut Azza Xhel. Lutim Allahun të na jap sukses në dhënien e përgjigjeve dhe lusallon që të jenë të kuptueshme dhe gjithashtu të dobishme për shikuesit dhe dëgjuesit tonë. Është padyshim e pamohueshme se epshi është një problem i vazhdueshëm që e sfidon qenin e njeriut. Andaj, në qoftë se njerëzit nuk kanë qasje të drejtë dhe nuk e kuptojnë drejtë këtë krijes të Allahut Azza Xhel, ata mund të mposhten njerën nga dy rafshët. Ose duke u dhënë shumë pas ti, ose të mposhtën në luftën e vazhdueshme kundër ti. Andaj epshi, zakonisht kur përmendet, synohet për një qëllim të caktuar, pse është shumë e zgjeruar, edhe dëshira për autoritet është epsh, edhe dëshira për ushqim është epsh, edhe dëshira për pasuri është epsh, e kështu me radhë. Andaj epshi është një term i gjerë, një tërsi që në vetën e saj përmban disa njësi të lloj-llojshme të ndryshme. Allahu xhallahu ala nga mirësia e tij e ka krijuar këtë epsh të njeriu që ta bën ta kërkon atë që është dobishme për te. Për këtë arsye, Islami ka qasje mesatare në trajtimin e epshit. Nuk e lufton tërsisht, andaj nuk kërkon nga njeriu që ta çrënjos epshin nga qenia e tij, nga se kjo pastaj do ta bartë njeriu në një qenie jo njerëzore. Dhe kjo nuk është e kërkuar nga ana e tij. Dhe gjithashtu nuk e liron tërsisht që epshit të vendos për veprimet e njeriu. Por e bën mesatar. Andaj, duhet të kemi parasysh se epshi nuk është gjithmonë ai që duhet ta luftojmë, por duhet të jetë ai që duhet ta kemi nën kontroll. Kjo është më rëndësi. Do të thotë, sa herë epshi kërkon diç nga ne, në çfarë lloj rrofi qoftë, ne duhet që të konsultohemi me bindjet tona, besimin ton dhe me logjikën ton për t'i aprovuar kërkesën epshit. Do të thotë, duhet që epshi të kërkon leje për veprimet e ti nga bindje jonë e besimit dhe nga logika jonë. Kur aprovohet kjo kërkes, vijet njeriu në veprim. Për ndryshe, mbetet i mbyllur dhe i stëpuar. Fillimisht, këtë duhet të kemi parasysh. Kjo është e para. E dyta, në qofë se njeriu vrenë në vindë e ti, kërkes të vazhdushme, madje edhe vërshim të kohë paskoshëm të epshit, në disa rafste dhe rafshe do në të rrezikshme, dhe nuk ka mundësi me ndalë, atëre duhet këtë të internohet me disa gjera ansore për ta pasur në kontrol. E para është që njeriu ta forcon pendën që e mbron nga vërshimi i epshit. Kjo pendë është besimi në Allahun e manduar. Do duhet që ta forcojmë besimin në Allahun azhjet duke investuar në bindjen tonë në Allahun, duke investuar në frikën tonë ndaj Allahut, duke investuar për shembull në shpresën tonë tek Allahu. Për shembull, nëse epshi kërkon që ne të kryjmë një veprim amoral, apo dhe jemi të dobët të rezistojmë përballë kësaj kërkese, atëherë me automatizëm duhet që të aktivizojmë frikën ndaj Allahut, se nëse këtu rreshtet të dënon Allahu dhimbshëm. Pastaj çfarë të ka josh Allahu i madhnuar që do të jap në xhennet ty nëse ti privohesh apo stopohesh nga ky epsh. Dhe sa më i fuqishëm është sa më fuqishëm është kjo kërkesë e brendshme, apo aq më i dobët do të jap epshi. Pastaj e para është investimi në besim. Qënë të investën në besim, nga se ne dim se besimi shtohet edhe paksohet, shtohet edhe paksohet, shtohet me vepra të mira, me punë të mira, me përmendje të Allahut të manduar, me mësim, me ligjërata, shtohet, dhe gjithashtu shmangja nga gjitha këto rezulton me dobësimin e besimit. Andaj e para është që ne të forcojmë besimin tonë, kjo është e para. E dyta është që të mundohemi sama bindës të jemi, për pasojat e këqia të përgjigjes së epshit në këtë rrafsh. Për shembull, në qoftë se njeriu është përballë një kërkese për një amoralitet, dhe normalisht, në atë moment kur dihet nga epshi, nuk mendon për pasojat e kësaj pune. Dhe shumica njerëzve bin prej e kthirjeve të epshit, nga se në momentin e caktuar nuk e aktivizojnë diturin për pasujat fatale që u ashka këtan rëshqitja dhe të këti epshi. Andaj thamë që mundohë që ti thua vetësën e, po, ti përshkon këto, dhe po qëfar ndodhë?
çfarë ndodh? Ka mundësi që për shembull të shkaktohet ndonjë smundje. Ka mundësi për shembull që familja e saj të merr vesh dhe pastaj detyrohet ta kesh grua, nëse ajo s'është përcjell gruaja jote. Apo ka mundësi që për shembull zot na ruaj të ndodhë edhe pasojë të shtatzanisë, ku di çfarë. Do të aktivizon sa më tepër informacione të e zbusin dhe e zbejnë këtë kërkesë të epshit. Po përmendur është e mirë, po ku janë pasojat? A ne pasojat më njohja, pasojat më bën mu që të ndalem. Kjo e dyta. E treta, të largohem nga vendet në cilat provokohet epshim. Është normal kur ti për shembull je në një shoqëri femrash, diskutohet, debatohet, qeshet, ku e diunë shtyhet, lozet, është normal që këtu epshi të jetë në kulmin e tij dhe të kërkon. Është i fuqishëm këtë rast. Po në qoftë se je larg ambientit dhe klimës së përshtatshme për të shtuar epshi, atëherë padyshim do të kesh mundësi ta mbash në kontroll më tepër. Për këtë arsye edhe thot një shembull i mirë arab punë zakonisht kam dëshirë ta përdorë, thuhet në qoftë se njeriu flan në varreza, mos të ankohet në mëngjes për ëndra që i ka parë. Ka se në varrezat janë të tmerrshme. Me automatizëm cilin ëndra ndoshta shqetësuese, të frikshme kështu më radh. Prandaj edhe ti, për shembull, njëri i ri i ka 17 vjet, 18, 19, 20 i pamartuar dhe në shoqëri të femrave dihet sot si është masa e provokimit, edhe në veshje, edhe në cilje, edhe në fjalë. Dhe pastaj ankohet se valla nuk puna me ndal shikimin. Valla nuk puna me ndal kët. Normal se nuk mund të ndal. Largohu nga i mes, edhe me lenë Allah Gjellera do të largohesh nga epshi. Këtët dhe e katërta është, ku largohesh nga shoqëria e keqe, ose nga shoqëria, ose nga midisë, ose nga ambienti ku fuqizohet epshi, largohesh nga ato midisë. Këtët dhe e katërta, merru me punë të dobishme. Shumica e njerëzve rrëshqasin në kërkesë të epshit për shkak të keq menaxhimit të tyre në raport me kohën e lirë. Çfarë të bën, s'ka çka më bë. Hajt po dal pak qytet. Hajt tek qyri në film. Hajt futem në internet. Dhe faqe pas faqe duke i pa qëllim. Dhe ka mund të futet në faqe që të provokojnë epshin. Të shikon kanale ku të provokojnë epshin e kështu me radhë. Prandaj duhet që besimtarët të ketë program të caktuar ditor. Sa do të lexon, sa do të falet, edhe kur të pushon çfarë do të bën. Ibn Aqil, një nga djetarët e mdhenjë, ka qenë mësusi i bëngjëuzit. Thuhet për këtë njerëz se ka shkruar libra shumë voluminoze. Madje një nga librat e tij ka arrit deri në 800 vëllime. Ky njeri thotë, unë në vazhdimsi mundom të bëj diç. Filloj të shkruaj. Në momentin kur lodhem se shkruari, filloj të lexoj. Kur lodhem se lexuari, syt më lodh se lexuari, atëherë çfarë bëj? Atë shtrim dhe pushoj. Mirë po, pushimi jam në këtë rast është aktivizimi i mendjes. Mendoj dhe meditoj rreth asaj që kam lexuar. A ne duhet që tjetë njëri u vazhdimisht në aktivitet të saktuar. Sikur se në mësën Allah Gjellewala në surën El Inshirah, thëtë Allah Gjellewala, fe idha feragte, fënsab, kur përfundan nga një vepër, bartu në vepër tjetër, me njëherë, me automatizm. Hapsira që ti i alen, kohës prej një vepër, në vepër tjetër, është hapsir e rrezikshme që mund të mbushet pasaj me vëshim të epshit. Prandaj aktivitet të vazhdueshëm, qoftë sportiv, sprish punë, qoftë vrapim, ecje, çka do qoftë, po ti diçka e dobishme. Diçka që të angazhon, të preokupon nga mendimet dhe nga lundrimi në oqeanin e epshit. Mendoj se inshallah me këto katër dhe normalisht e pesta që është gjithmonë e pashmangshme, ta lutim Allahu xhallahu ala që na ruan dhe na mbron. Lutja, duaja është një nga mjetet tepër efikase në këtë drejtim që na ndihmojnë me lenë Allah të manduar të mbrohemi nga epshi. Mendoj se me këto 5 pika me lenë Allah xhallahu ala do të ketë një gjendje tjetër në raport me epshin dhe do të ketë një frenim me lenë Allah xhallahu ala të konsiderueshëm dhe të mjaftueshëm që mos me lu epshin me e vërshu. Nëse ekzistimi i tij duhet, nëse të duhet, të nevojitet, po në rastet e duhura, jo gjithëherë dhe jo gjithë kohë. Vazhdim tani me pyetjen që në ka shkruar.